Mirëmbrëma për të gjithë ju të nderuar shikues, të cilët në këto momente po na ndiqni drejt për drejt përmes rrjetit toksor dhe atij satelitor të TVM2, si dhe përmes valëve të Radio Shkupit. Është ky pra argumenti i fundit në kuadër të kësaj fushate, le të themi të jashtëzakonshme të zgjedhjeve të 11 dhjetorit, ku këtë argument sonte do ta bëjmë një intervist, apo do të realizojmë një intervist me kreun e Bashkimit Demokratik për Integrim, me Zotin Ali Ahmeti. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, Zoti Ahmeti, në argument. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetë. Zoti Ahmeti, sa po jeni kthyer nga tubimi përmbyllës në Tetov, pra të gjitha partitë politike, përfshi dhe subjektin tuaj që drejtoni, keni përmbyllur paka shumë fushatën 20 ditore, cilët janë në përgjithësi vlerësimet e juaja për këtë fushat? Çka është e veçantë sipas jush në këtë fushat? E veçantë në këtë fushat është që është situatë e jashtëzakonshme, zgjedhje të jashtëzakonshme, zgjedhje të parakoshme, mandat i ndërprer për gjys i paralizuar deri në fund. Dhe do mendoj të veçohet që deri më tani zgjedhjet kanë shku mirë, nuk ka patur vështërsi, nuk ka patur probleme theksuara, gjithçka ka shkuar në kuadër të normalitetit. Uroj që edhe dita e zgjedhjeve të jetë ditë e marrë për të gjithë njerëzit, të krijojnë kushte për të gjithë, për të shprehur vullnetin e tyre të lirë, pa u friksuar, pa dhunë. Kemi të bëjmë me zgjedhje të rëndësishme, dhe rëndësinë e zgjedhjeve duhet ta kuptojnë që të gjithë, që kanë përgjithësi, në radhë të parë partitë politike, që të ndikojnë, që të inkurajojnë antarësinë e tyre, elektoratin e tyre, që procesit të jetë i mirë, procesit të jetë i pranueshëm, po njëherit edhe rezultati i zgjedhjeve të jetë i pranueshëm për të gjitha palët që garojnë. Kjo është shumë me rëndësi, sepse kemi të bëjmë me një imazh të lënduar të shtetit, po pse të mos themi edhe se shteti ynë përbohet për dy komuniteteve më të mëdha, për komunitetin shqiptar dhe atë i Maqedonisë. Është lënduar edhe imazhi i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, po është lënduar edhe imazhi i Maqedonëve, kështu që partitë politike kanë përgjegjësi morale dhe kombëtare për ta përmirësuar këtë imazh, dhe zgjedhjet janë një mundësi e mirë që ky imazh të ndryshojë qarshi edhe komunitetit ndërkombëtar. Ju të gjithë dini që këto zgjedhje vëzhgohen nga shumë vëzhgues, ka vëzhgues vendor, ka vëzhgues ndërkombëtar, do theksoja këtu 20 vëzhguesit e përhershëm që kanë qenë, ka një kohë të caktuar që ato kanë monitoru, kanë vëzhgu të tërë procesin para përgatitor për 11 dhjetor, kam përcjell gjithë fushatën zgjedhore, të gjitha debatet që janë bërë në mediume, po gjithashtu kanë dhënë porositë e veta për të gjitha subjektet politike në vend, dhe mendoj, jo vetëm që shpresoj, po mendoj që të gjitha palët duhet të kontribuojnë për një proces të ndershëm dhe të pranueshëm. Do të flasim për të gjithë këto gjëra në brendi të kësaj interviste, por kur jemi tek fushata, a keni arritur që ta bindni elektoratin, që ta joshni me premtimet
me 5 përbetime që i keni në platformën tuaj politike për të dhënë sërish edhe një mandat për të qeverisur? Bashkimi Demokratik për Integrim është i forcë shumë e organizuar, është një forcë politike shumë e etabluar, në të gjithë hierarkinë e vetë, është një forcë drejt e orientuar, si në aspektin ideor, ashtu edhe në aspektin kombëtar, dhe mbi platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim, hartimin e platformës, përponimin e platformës së Bashkimit Demokratik për Integrim kanë marrë pjesë 117 ekspertë të fushave të ndryshme. Ajo është përpunuar, është diskutuar me grupe të ndryshme dhe të interesit jashtë Bashkimit Demokratik për Integrim. Nëse kemi të bëjmë me fushën e shëndetësisë, sigurisht që janë thirrë nga specialistë më të mirë që kanë dhënë mendimet e tyre, sugjerimet e tyre. Nëse kemi pas të bëjmë me fushën e biznisit, janë thirrë grupet e interesit të fushës biznisit që t'japin mendimet e tyre, sugjerimet e tyre. Nëse kemi pas të bëjmë me fushën arsimit, janë thirrë ekspertët nga më të mirë, nësot jashtë ekspertët të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe e tërë kjo platformë, tani, është ndruar në agend për të përditësuar dhe për të sharuar tek votuesit, tek qytetarët në Republikën e Maqedonisë dhe për ta shpërndar këtë vizion, këto orientime që jepen nga platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim, janë organizuar 3470 takime, tubime, në thot, mbrenda këtyre 25 ditëve, dhe unë personalisht, në thot, me ekipin tim, me shefin e shtabit, kam bajtur 103 takime, në thot, mbrenda këtyre 20 sa ditëve, dhe në 3470 takime që kanë organizuar shtabet vendore, shtabet lokale, komunale, që të gjithë, do thot, kanë shpjeguar, kanë diskutuar mbi këtë platformë të Bashkimit Demokratik për Integrim, kanë shpjeguar në imësi, do thot, të tërë strategjin, të tërë kërkesat e qytetarëve. Pra, a keni bindur elektoratin që t'ju votojnë edhe një mandat, zoti Ahmeti? Sigurisht që elektoratin e kemi bindur, dhe atë mendoj që dukshëm njerëzit tanë kanë bërë punën e vetë, nga 3470 takime që kanë bërë, nga gjitha jo që nje kemi pranuar, kemi komunikuar me këta njerëz, tani më kjo platformë u shëndrua në një doktrinë kombëtare, duke e parë që në vëndin tonë tani në këto zgjedhje të parakoshme, u shfaqen në skenë edhe lëvizje të tjera, që ne vlerësuam që gjithë kërë numër i gjithë këtyre iniciativave, vërtet do të dëmton të çështjen shqiptare. Atëherë, para se të kalojmë të kjo çështje, zoti Ahmeti, opozita gjatë gjithë kohës ju ka dërguar një porosi, që fillimisht duhet të jep një logari për dështimet, për atë që se keni bërë, dhe pastaj të premtoni, dhe ju vazhduat sërish të premtoni. Bashkimin Demokratik për Integrim ka bërë raport në punën e vetë, dy vjeqare, pavarësisht mandatit
të cunguar, ka bërë shpjegime mbi të arriturat që ka bërë mbrenda këtij mandati, pavarësisht të cunguar, dhe tani, po të ndalem unë të numroj të gjitha projektet, dhe mund të lirshëm të tham që programi 4 vjeqar që ka premtuar Bashkimi Demokratik për Integrim, mbrenda 2 viteve ka patur një realizim mbi 80%, ka mbetur pun të pa mbaruarat, po të premtuara në mandatin e përgjysmuar, ta zom autostrada Kërçov, Ohër dhe Qafthon, po që është në ndërtim e sipër, bazë ky ka qenë mandat shumë i cunguar, por... Për fajin e kujtë është mandat i cunguar, zotë Jameti? Kush tani... është më pak dhe kush më te përfajtor që ky mandat është i cunguar? A do më lejoni bile 3-4 gjërat i thëmë, sepse opozita dhe mediumet u intereson dhe ju me të drejtë pyetni, sepse opozita vetëm ka akuzuar se s'ka bërë gjë Bashkimi Demokratik për Integrim, vetëm ka premtuar dhe tani po premton sërish. Tani unë jam kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim dhe unë nuk e di se sa mund të afrohen ata të cilët garojnë dhe jo në garë me mua, me çfarë kapacitetesh ta zëm, duke filluar që nga kapacitetet e tyre personale deri te kapacitetet e tyre grupore. Më thot, unë që flas, unë kam përgjegjësi morale dhe kombëtare, që atë që e tham, sigurisht 99 herë mendoj, të qintën e them për opinionin, se tani mua më ndëgjojnë këtu në mija njerëz, dhe unë nuk jam majhë të davi në studion tuaj këtu dhe të më shtroni pyetjet apo të më numroni gjërat që i kam thonë dhe si kam bërë. Nëse ka patur diçka që se kam bërë, letë marrin platformat e Bashkimit Demokratik për Integrim, letë i numrojnë të pabëmat. Dhe unë kam folur shumë hapur me njerëzit tanë, unë kam folur shumë hapur me elektoratin shqiptar. Dyën gjërat të cilat ne me të gjitha energjit tona kemi punuar, po që si s'kemi arrit të realizojmë, është çështja e antarësimit të vendit në NATO dhe barazia gjuhësore, të cilët nuk e arritëm të realizojmë për arsye të cungimit të përgjysmimit të mandatit. Dhe jo rastësisht unë dhe gjithë Bashkimi Demokratik për Integrim thot dhe deklaron, zëshëm deklaron, që ky është mandat i barazis që duhet vendosur mes dy komuniteteve të më të mëdha, duke filluar që nga barazia gjuhësore deri tek barazia ekonomike. Dhe i sa tha kënë që është antarësimit të vëndit në NATO, sigurisht që është një dobi shumë e madhe, por kjo çështje nuk ndodhi për fajt Bashkimit Demokratik për Integrim, po për fajt se në vend u instalua vërtet një krizë e thellë politike, bile për shumë njerëz u shndrua edhe në skepticizëm, a do të ketë fund kjo krizë. Për fajin e kujt, zotë Jameti? Kush ishte më pak dhe kush më tepër fajtor? Unë them një sinqeritet shumë të madh, vetëm Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ishte fajtor i kësaj krize, sepse në fillimin e mandatit në 2014 gjërat ishën paksa të tensionuara mes dy partive politike më të mëdha në blokun Maqedonas, aso kohë opozita Maqedone braktisi parlamentin dhe tani duke u vazhduar me mega skandalin e përgjimeve, që skandali i përgjimeve rriti tensionet, shoqëria u polarizu, politizu, dhe në këtë situatë, sigurisht që duheshte të kërkohet zgjidhje për të dalë nga ky qorsë sokak,
ku futesht edhe vendi, dhe të gjitha përreth nesh, dikush shetsoheshte, miqt shetsoheshen, ata të cilët prisnjën që ky vënd të ndizet në flak, fërkonin duarët dhe bonin sehir, dhe sigurisht u dasht të vendoset dhe të merren vendime të rëndësishme, vendime të mëdha, a do të qëndroj bashkimi demokratik për integrim dhe të bëhet se hirgji si ato që nuk ja duan të mirën vëndit ton, apo do të futemi të drejtojmë me situatën, kështu që në këtë kone kemi bërë firë. Ishte zëra, Zotja Meti, që thonin se ju jeni kontribuesi krizës, për thellimin e krizës politike, pse nuk e lëshua qeverinë? Dakord, do të ishëm, po të flasim tani pasi kaloi kriza. Flasim pasi ka kaluar kriza, në qoftë se Bashkimi Demokratik për Integrim braktisë institucionet e shtetit, sigurisht lërë që kriza nuk do të kishte mbarim, po askush nuk do të dinte dhe nuk do parashihte se ku do përfundonte Republika e Maqedonisë. Ne nuk kemi qenë as të papjekur, nuk kemi qenë as të papërgatitur, nuk kemi qenë që nuk kemi pas informacion dhe njohuri mbi zhvillimet në vend dhe në rajon, dhe duke patur këto njohuri, ne jemi vendos në situatë që ma mirë të rrezikojmë nga autoriteti ynë, nga shtrirja jonë, nga përkrahja jonë si parti politike, dhe nuk kemi vendosur më se sa vota do të fitojmë ne në mandatin që pason. Nuk kemi vënë ne më interesin e Bashkimit Demokratik për integrim si qëllim kryesor. Ne kemi vënë interesin e qytetarëve, kemi vënë interesin e shqiptarëve në këtë vend. Të kthehemi pak, Zotja Meti, marrëveshjes së Shkupit. Është shumë me rëndësi të përfundim. Ne qytetarët na kanë votuar, që të drejtojmë edhe atëherë kur situatat janë të vështira. Qytetarët nuk na kanë besuar neve që me lehtësi të qeverisim, të mbyllim një mandat dhe të dalim të kërkojmë mandatin e radhës. Por qytetarët kanë prit nga ne edhe sigurin, edhe qetësin, po kanë pritur që në këtë vënd të ketë shpresa për të jetuar. Si do të ndija vetën unë, nëse vritesht e dikush, një djali ri, nëse ndodhte një tragedi, ku do që të ndodhte? A në Shkupa, në Likova, në Kumanova, në Kërqova, në Zajas? Në thot, ne vendosëm si Bashkim Demokratik për Integrim që të vëmë interesat e qytetarëve, interes madhor dhe jo interesat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Atëre, Zotja Meti, ti kthehemi marrëveshjes së Shkupit. Po të kishim dalë nga qeveria, do të kishte një fest shumë të madhe. Për të tejkaluar krizën politike, u arrit një marrëveshje mes katër liderve të katër partive më të mëdha politike në vend. Dhe në kuadër të kësaj marrëveshje, u arrit që të ketë një prokurori publike speciale. Përkrahni ju prokurorin publike speciale? E kam bërë me dije jo një herë, po disa herë e kam thënë, po e riafirmoj, rikonfirmoj dhe në studion të uaj dhe për para opinionit, se Bashkimi Demokratik për Integrim ka përkrahur prokurorin speciale. Prokuroria speciale është si rezultati negociatave disa mujore që janë bërë me katër forcave politike në vend dhe komunitetit ndërkombëtar, kryesisht nga
Zoti Han dhe Zoti Bjel si përfaqësues i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Prokuroria Speciale ka dalë dhe është votuar në Parlamentin e Republikës Maqedonisë me konsenzus nga të gjitha forcat politike. Atëherë, do t'ja zgjat një mandatin? Tani më varet prej lëndëve, më varet prej kërkesave të Prokurorisë Speciale, por gjithashtu do të varet edhe nga konsenzusi që do të arrihet mes katër forcave politike si themeluese të Prokurorisë Speciale. Sigurisht për zgjatjet të mandatit dhe për shtesat e kompetencave të Prokurorisë Speciale, sigurisht kjo është një çështje që duhet të negociohet, duhet të biseduohet me ato forca politike të cilat janë dakorduar për Prokurorinë Speciale. Se si parti qeverisëse nuk iniciuat edhe formimin e gjykatës speciale? Sigurisht për të ndodhur këto çështje, sigurisht duhet të negociohen edhe me partitë politike tjera. Unë mund të bëj deklarata këtu sa të doni ju, që ne jemi edhe për gjykatë speciale. Ju si BDI jeni pro kësaj iniciative? Duhet parë, nëse është nevoja për gjykatë speciale, kjo duhet shtrohet si çështje, të negociohet si çështje me të gjitha forcat politike parlamentare. Ju pyet sepse në kuadër të platformës suaj politike keni prioritet dhe reformat në drejtësi. Sigurisht është përgjegjësi jo vetëm e Bashkimit Demokratik për Integrim, por është përgjegjësi e gjitha forcave politike, reforma në drejtësi, reforma në gjyqësi. Në vendin tonë duhet të sundoj ligjin, në vendin tonë duhet të funksionoj shteti i së drejtës, shteti i barabart për të gjithë, dhe për të arritë e këto qëllime, sigurisht orientimet edhe janë, qoftë edhe nga platforma të cilën, apo kërkesat që i ka bërë Zoti Pribe, orientimet e Zotit Pribe, që ai ka bërë një studim, një shumë të theksuar, shumë analitik, se cilat janë angazhimet në të ardhmen që duhet të bëj legislativi në Republikën e Maqedonisë. Jeni të gatshëm, Zoti Ameti, që t'i pranoni dhe të implementoni të gjitha rekomandimet e Komisionit Evropian dhe Pribes, reforma të thella në shoqërinë tonë? Nuk ka diskutim për çështjet e reformave në gjyqësi dhe nuk ka diskutim dhe asnjë koment nuk ka se mund të kundërshtohet nga Bashkimi Demokratik për Integrim ose nga ndonjë antar i Bashkimit Demokratik për Integrim reformat në gjyqësi dhe orientimet që jepen nga Zoti Pribe. Do thotë ata janë pjesë e agjendës që duhet të punohet. Kur jemi tek marrëveshja e Shkupit, do doja të pyes çfarë fituan shqiptarët nga kjo marrëveshje? Shqipe. Në radhë të parë, duhet parë që marrëveshja e Shkupit është në dobi të gjithë qytetarëve. Duhet parë që kjo marrëveshje është negociuar dhe është debatuar me orë dhe me ditë të tëra. Mendoj që shqiptarët janë fitues nga kjo marrëveshje. Në radhë të parë u hynë çështjet në binar për zgjidhje për fundimtare dhe kriza në këtë vend fillon të zgjidhet pas 11 dhjetorit. Shqiptarët, pasi është edhe vendi këtu edhe për ta thonë, si sfituan shqiptarët? Në sajet e kësaj marrëveshje, për shembull, fitoi edhe televizioni juaj tani, unë nuk shkoj më atje. Në sajet e kësaj marrëveshje, radio televizioni i Maqedonisë, televizioni i juaj, servisi i dytë programon. Servisi i dytë u shëndruan nga program 12 orë në 24 orë. Akoma nuk kemi diçka të re në këtë drejtim, Zoti Ameti, akoma nuk e kemi 24 orëshën, nuk është bërë. Pse? Unë
Ali Ahmeti kanë votuar në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë program në gjuhën shqipe në televizionin e dytë 24 orë. Dhe sigurisht që për shkak të zgjedhjeve dhe që të mos shfrytëzohet edhe nga oponentët tanë, se Bashkimi Demokratik për Integrim po e ngrit nga kaq orë dhe bën 24 orë programin e televizionit, kjo çështje për të materializuar bashkë me ekipet e juaja këtu profesionale, sepse ato punë nuk i bëj unë bëj legislativin, atë ligj që siguroj unë dhe që e votoj unë, ekspertët duhet ta zbatojnë dhe kthim pas nuk ka. Nuk mund të diskutojmë ne tani a do jetë a s'do jetë televizioni në gjuhën shqipe 24 orë. Kjo punë ka mbaruar. Premtoni se nëse ju qeverisni edhe në mandatin e ardhshëm, kjo do të bëhet realitet. Kjo është realitet. Është në letër akoma, zotë jam e ti, nuk kemi ligjet, të... Ligjet që sillen, ato nuk thehen pas, dhe ato duhet të bëjnë ekspertët e juaj të televizionit. Unë e thash përse ka patur vonesa deri tash, sepse këto çështje kanë filluar që me miratimin e ligjit të fillohet nga zbatimi, po sigurisht për të shpallë një konkurs për mase 50 apo 60 njerëz që duhet të punojnë, sepse shtohen kapacitetet e punës, sigurisht që dikush edhe do e keq përdorte. Qartë. Zotja Meti, t'ju kthehemi sërish të zgjedhjeve të 11 dhjetorit. I vlerësuat përveç të jashtëzakonshme edhe historike për shqiptarët në Maqedoni, dhe kërkoni edhe një mandat. Sërish shqiptarët tua japin votën dhe ju të jeni fitues. Zotja Meti, edhe në sloganin tuaj, po përmendni se jeni vendimtar. Pra, BDI vendimtare për qeverinë e ardhshme. BDI nuk i frigohet as VMROs e as LSDM-s, dhe as partive të tjera opozitare shqiptare. Kujt i frigohet Alia Meti? Vetëm Zotit. Nuk më frikson, po më brengos coptimi i elektoratit i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Se është historike ky cikël zgjedhor, zotja Meti, fillimisht, dhe pastaj do të flasim për çarjen e votës që ju e keni përmendur gjatë gjithë kohës. Janë momente vendimtare. Pa dalën herë të analizojmë rrethonat në rajon. Hiqë ma shumë se para një muaj në Maldozi pati një tentativ për kidnapim dhe për përmbysje të njerëzve të cilët kishën fituar zgjedhjet më herët, ishën bartës të pavarësisë së Malit të Zi, dhe sigurisht që dikujt nuk i pëlqen që ato bartës të pavarësisë, si që ishte kryeministri Gjukanovic, ju përgatit kidnapim deri në atentat klasik. Në vëndin tonë, sigurisht ka grupe që motivohen, inkurajohen nga grupe brenda vëndeve të shqinje, brenda rajonit, që nuk e duan zhvillimin e proceseve të duke filluar që nga demokracia e mirëfill, deri tek funksionimi i një shteti të përbashkët Maqedono-Shqiptar apo Shqiptaro-Maqedon në këto hapësira. Dhe sigurisht që edhe zhvillimet që ndodhen, protesta që kishte grupe dhe grupacione që vepronin brenda protestave edhe pa adresat të caktuara dhe të saksuara. Janë momente historike dhe vendimtare, nga do dhe ku do të shkoj vendi ynë,
a do të vazhdoj ashtu si që ka punuar drejt realizimit të platformës euroatlantike, apo do të ngjecim në vend, a do të shkojmë drejt përmbylljes së barazisë gjuhësore dhe ekonomike, apo do të stagnojmë, a do të ecim drejt Brukselit, apo do të ndalemi dhe të zgjedhim ndo një port tjetër për destinacion të pa parashikuar. Ne mendojmë që këto janë momentet që ne nuk duhet të zbresim më nga ajo anije e madhe dhe të ndryshojmë koordinatat. Porti ynë është Brukseli dhe kapitenët apo ekipazhi i kësaj anije nuk duhet të ndërrojë destinacion. Për këtë arsye, vështërsi ka, sepse ka bloqe interesash, ka konflikte interesash, qofshin ata në planin politik, qofshin ata në planin geostrategjik, qofshin ato dhe projekte që tani më u ka skaduar mandati, a edhe afati, por mos harrojmë që ndodhemi në Ballkan dhe mos harrojmë kur kam bërë një deklaratë tash e 2 vite dhe kam deklaruar që Ukraina nuk është larë nga Maqedonia. Ka patur analist që edhe kanë bërë majtap, por Ukraina vërtet nuk është larkë. Dhe gjërat nuk duhet nënçmuar, gjërat nuk duhet neglizhuar, sepse e keqja vjen shumë shpejt. Për këtë arsye ne themi që ky është një mandat që nuk duhet kthim pas, por guximshëm të veprojmë dhe anien të mos e lëm në dallg e në val, që të përkulin dhe të përplasin në ndonjë port të padëshirueshëm. Së paku këtu flas për shumicën e qytetarëve të shqiptarë në Republikën e Maqedonisë. Shqiptarët si komb kanë një destinacion. Kanë NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Çfarë do vale dall që mund të dalin për të ndryshuar këtë destinacion, ta dinë që do të psojnë shumë keq. Më thot, për këtë arsye, ky është një mandat që do guximshëm zgjidhjen e disa temave që kërkojnë zgjidhje emergjente. Dhe për të gjetur këto zgjidhje, sigurisht që duhet edhe kompromise, sigurisht që duhet dialog, mirëkuptim, dhe gjithë bashkarisht me konsenzus të pranojmë zgjidhjet të cilat na sigurojnë antarësimin e vendit në NATO, antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ju do thoni, po cila është? Sigurisht që tema e rëndësishme është zgjidhja e çështjes së emrit. Pas zgjidhjen e çështjes së emrit ne nuk mund të ecim drejt NATO. Do të flasim edhe për këtë, zot Jameti. Por ju disa herë keni bërë apele që vota shqiptare të mos përçahet. Nuk është që keni dhënë edhe ndonjë fjalë miradije për daljen në skenë të partive të reja politike opozitare. E keni bërë këtë? Pse e keni bërë këtë deklaratë? E keni bërë që e keni parë të pamundur që të bashkohet opozita jashtë parlamentare? Apo e keni bërë me sinqeritet këtë deklaratë? Tash unë nuk mund dy në salën e operacionit të kirurgëve dhe të shohin ata se si e kam bërë unë deklaratën, por unë besoj që shqiptarët edhe më besojnë, unë besoj që atë që e them me sinqeritetin më të madh, kur kam kërkuar që opozita letë bashkohet opozita, letë bëhet opozita nga ato copa të vogla, letë bëhet një fuqi, leta mund bashkimin demokratik për integrim, leta fitoj bashkimin demokratik për integrim, por të mos humbin shqiptarët, sepse kështu të coptuar,
edhe si kanë dalë partitë e vogla, vërtet ne edhe mund të hupim disa mandate. Dhe unë me dhimbje e përjetoj humbjen e shqiptarëve, sepse nuk është dhimbje për mua të humb Bashkimin Demokratik për Integrim, apo cila do forcë politike, Bashkimin Demokratik për Integrim, nëse i humbën zgjedhjet, e merë dënimin prej qytetarëve. Dhe letë përmirësoj punën e vetë, mas 4 vite shfiton për sëri zgjedhjet. Por unë nuk shof zgjedhje, tani me këtë organizim politik që e kam partit e vogla të ndara dhe të përqara. Vetëm që do të bëjnë një spektakl, po për spektakl s'kemi nevojë ne. Edhe dy liderë të dy partive politike jashtë parlamentare nga kjo studio, zoti Ameti, kanë thënë se këto parti lindën si rezultati pak në qësisë shqiptarve dhe i vetëm shpëtim për shqiptarët janë pikërisht partit e reja në skenën politike. Si do e kishit komentuar, si do e kishit interpretuar këtë deklaratë? Tash, unë nuk them që Bashkimi Demokratik për Integrim për fatësues të saj të gjitha punët jenë bërë për mrekulli. Sigurisht edhe ne kemi gabime, sigurisht që gjatë punës edhe gabohet. Por ama, cila forcë nga këta do i kishte bërë punët e Bashkimit Demokratik për Integrim? Cila forcë? Pa janë forcat të pasprovuarëm, janë forcat të papruvuarëm. Shqiptarët nuk janë në atë komoditet që e të bëjmë një eksperiment, se mbase njëri nga këto mund të bëj zgjidhjen më të mirë se sa Bashkimi Demokratik për Integrim, ose njëra nga këto lëvizje mund të bëj më mirë se Bashkimi Demokratik për Integrim, ose njëri nga këta udhëheqës që drejtojnë ato parti të cilat tani garojnë bashkë me mua. Po janë qytetarët ata që do vendosin, janë qytetarët ata që duhet të vlerësojnë si të parët e atyre lëvizjeve, edhe të parin e Bashkimit Demokratik për Integrim, cili do matet me Bashkimin Demokratik, ose cili, me cilin do matet mund, prej atyre udhëhecave... Kush është oponenti juaj politik që, nga që kampusi garojnë politik shqiptar? Bashk me mua. Unë do të dalë edhe nga ajo lëvoshka nga ajo guaca e modestis, cili do të matet me mua. Cilin ju e llogarit një oponent politik nga ndash kampusi politik komtar, shqiptar? Ndash planin politik, ndash në planin patriotik, cili do matet me mu për tjene? Atere, cili një e logaritmi ndash në planin e dëshmis, cili do të dëshmohet ma i fuqishëm, ma i fort dhe ma premtuesi për realizimin e kësaj doktrine që është shëndruar nga një plan dhe program partijak në një doktrinë komtare, jënë drejtuar kombit, urnoni se kjo është doktrina, dhe unë i siguroj që ajo realizohet. Nuk jo në pak 3470 tubime janë bë me këta qytetarë shqiptarë në këtë vënd. Dhe i dalim zotë asaj që e themi. Atere, ju në këtë fushat kërkoni edhe një mandat për të rrumbullaksuar marveshen e Ohrit që nënkupton zyrtarizimin, barazin gjuksore, barazi ekonomike, reforma në drejtësi, arsim, shëndetësi e të tjerë. Në ndërkohë, si e shikoni gjatë kësaj fushate përdorimi në fushat për zyrtarizimin e gjuhës Shqipe nga ana e një subjekti politik Maqedonas, konkretisht nga ana e VMRO e LSDM-s, në ndërkohë nga ana tjetër kemi një politik nacionaliste të VMRO dhe PMN-s e cila kërkon mbi 63 deputet që kjo të mos ndodhë. Pse nuk e keni zgjidhur për këto 15 vite, zoti Ameti, këtë çështje, pse nuk e keni përmbyllur marrëveshjen e Ohrit? Marrëveshja e Ohrit është një nga marrëveshjet që kanë në radhë të parë shqiptarët, marrëveshje të garantuar edhe nga komunitetin ndërkombëtar, por të fituar me gjak nga gjaku vetë. Më thotë, për herë të parë, shqiptarët po e materializojnë edhe me garanca ndërkombëtare një të drejtë të fituar, siç është ndryshimi i statusit politik dhe juridik, dhe të ndërtojnë dhe të ngrisin vlerat e tyre kombëtare në shtetin
ku ata kanë jetuar deri dje Qiraxhi në shtëpi të vet dhe sot Zot në shtëpi të vet. Duke filluar që nga simbolet kombëtare deri tek dokumentat personale. Dhe dallimet kanë qenë aq të mëdha për ta përmbyllur kapitullin e marrëveshjes së Ohrit sa i takon gjuhës, që me LSDM-n, me VMRO-n, por vazhdimisht kemi shkuar duke e zgjeruar hapësirat për përdorimin e gjuhës shqipre, shqipe. Dhe kemi ardhur në momentet për ta përmbyllur këtë kapitull me barazin e plot gjuhësore. Mandati u përgjysmua sepse ka qenë si qëllim në këtë mandat që jemi tani, po të kishte përfunduar pas 4 vitesh, pas 2 vitesh. Me partnerin e koalicionit me VMRO do po do flisim ndryshe. Do kanë mbi 63 deputet. Vetëm që zyrtarizimi duhet sipë të mos ndodh. Vetëm një moment. Ta mbarojnë me këtë djalin i ri këtë Zoranin, që u premton shqiptarëve që do të bëj gjuhën shqipe. Zorani nëse ka për një me, dhe të nxjerrat programin e vet, edhe të shkruaj në programin e vet. Ky Ali Ahmeti juaj shqiptar nuk e bëri këtë gjuhën shqipe dhe unë Zoran Zajevi do ta përmbyll këtë kapitull të gjuhës shqipe. Nuk e ka as në platformë, as në vokabularin e tij tani më. Por tani del dhe thot unë nuk e ndryshoj kushtetutën. Ose sa i takon këtij tjetrit që kërkon 63 deputet, tash unë nuk dua që të bëj kashëllëk. Por as 63 mandate, as 65. Tash, ne nuk na frigojnë. Ama as pak nuk na frigojnë, sepse drejta është në anën tonë. Por ama, edhe njëri edhe tjetri, duhet të reflektojnë, se unë kam bashkëqeveris me të dy palët. Me të dy palët dallimet i kemi të njëjta. Atëherë cila është le të themi zullumçarja më e madhe për shqiptarët? LSDM apo VMRO DPMN? Nuk është puna e zullumçarëve, se tani më kanë ikur kohrat kur bëhet zullum mbi shqiptar. Po a nuk është ka zotë jam ato kohra janë të shkuara, ato kohra janë të shkuara, ato kohra do t'i kujtojmë, ato kohra t'i kujtojmë si të dhimbshme, sepse ishte LSDM-ja që i vrau shqiptarët kur kërkonin flamurin, kur kërkonin universitetin. Ishte VMRO-ja që ngriti tanksa e aeroplana për të vrar shqiptarët në 2001-shën. Nuk mund shqiptarët aq lehtë manipulohen se del Zoran Zajevi kërkon që me votat e shqiptarve të përmbush mandatet e ti për të përmbysur VMRO-n dhe VMRO-ja. Për të treguar e fort tek Maqedonët kërkon 63 mandate se nuk do t'u japë dhe drejta shqiptarve. Këto gjëra dhe këto histori për mua duken që sharake dhe sa ma parë që të mbyllet ky kapitull i rivalitetit se kush është ma Maqedonës dhe kush është ma Shqiptar, për vëndin tonë, do të ishte shumë ma mirë që të gjithë të reflektojnë, që të gjithë të kapemi për temave që duan zgjidhje dhe nga ato zgjidhje që do bëhen, do përfitojnë qytetarët në Republikën e Maqedonisë, do ketë ma shumë paqë, stabilitet, siguri, nëse ne kemi marrëdhënie të mira ndëretnike, nëse ne kombet tona nuk i fusim në rivalitet, do të ketë më shumë investime duke patur marrëdhënie të mira ndëretnike, sepse rritet besueshmëria në shtet, duke zgjedhur temën e NATO-s, duke zgjedhur konsenzus të gjitha palët, të merremi vesh për zgjedh çështjen e emrit, sepse emri edhe mua më intereson. S'mund zgjidhet asnjëherë emri këtu në këtë vend, nëse mendon si Nikola, si Zoroni që do javnojnë Slavu Maqedoni. Atëherë bëhet pluhi. S'un se pranoj një emërtim të tillë. As shqiptarët nuk e pranojnë. Kjo kërkes dhe shofim zidhje të tjera. Për zyrtarizimin e gjuhës shqipe, a është për te marveshje së Ohrit, a nënkupton kjo ndryshime në kushtetut? Po të ishte apo është pjesë
e rrumbullaksimit të marrëveshjes së Ohrit. Çështja e gjuhës nuk është as përtej as maton marrëveshjes së Ohrit. Çështja e gjuhës vetë marrëveshja e Ohrit, vetë Kushtetuta e Republikës së Maqedonisë, s'kemi çfarë diskutojm. Kjo punë është mbyllur në 2001 me marrëveshjen e Ohrit dhe në 2002 është rrumbullaksuar me ligjin me ndryshimin e kushtetutës në parlamentin e Maqedonisë. Marrëveshja e Ohrit reflektoi u shëndrua në kushtetutë të Republikës së Maqedonisë. Atëherë kur jemi te nuk ndryshon kushtetuta. Po. S'ka ndryshim kushtetutës. Ka respektim të kushtetutës. Nuk është respektu, nuk është mbyll kushtetuta e në këtë vend. Dhe ne kërkojmë të mbyllet barazi e plot mes gjuhëve, ashtu siç parashihet në kushtetutë dhe në marrëveshjet paqësorë të Ohrit. As më shumë as më pak. Kur jemi te eurointegrimet, keni premtuar edhe mandatin e kaluar dhe sërish premtoni që vendin do ta çoni në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Por ja që nuk ndodhi. Si do t'ja bëni kësaj radhe? U fol edhe më larg, sepse unë nuk Partitë politike opozitare sërish ju akuzojnë si fajtore për mos antarësimin e vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Partitë politike duhet të thonë ambaroj mandati fillimisht. Më thot, dhe për të qenë të arsyshëm dhe të besueshëm për para njerëzve që ato mund t'i besojnë, ato duhet të thonë një të vërtet, që ky mandat u përgjysmua dhe s'mund të akuzojmë një tani më Bashkimin Demokratik për Integrim se nuk e realizoj antarësimin e vendit në NATO. Dhe thot, në qofë sa ata dun të më fitojnë mua, mund të më fitojnë vetëm se duke bërë kësi taktizimesh dhe kësi akrobacionesh, pa ata nuk din as taktizime, as akrobacione dhe nuk janë të pjekur për të përballë me mu as politikisht, as në aspektin diplomatik. Çështja e NATO-s, nuk është çështja që e thjesht, është një temë që temë e ngarkuar me shumë emocione. Jo një herë kam theksuar, ku ka emocionet të tepruara, s'ka edhe racionalitet, nuk ka arsye. Unë mendoj që kemi punuar, kemi patur angazhim, edhe nga vendorët, edhe nga ndërkombëtarët, po edhe nga vendet fshinje. Dhe të një më takuar disa herë, kam thonë, me ministrin e jashtëm të Greqisë, me ministrin e jashtëm të Bullgarisë, kam parë që në këto vënde ka vullnet për të përmbyll këto probleme, këto dalime që i kemi, këta konteste që i kemi, si që kemi kontestin me palën greke për qëshin e emri, si që kemi kontestin me palën bulgare për nënshkrimin i marveshjet të mirë ndërqinsore. Mardhënjët dheri më tani një i kemi shumë të mira dhe gati marveshjet ma së shumë ti në planin ekonomik kemi të nëshkruara me Kosovën dhe me Shqiprin. Da në kupton kjo, zotja Meti, se ka gjasta reale që në këtë mandat, nëse ju fitoni edhe këtë mandat, do të antarësoni vendin në Bashkimin Evropian dhe në NATO? Në këtë dheri më tani kemi shumë progres bashkëpunimi me Kosovën, me Shqiprin, ka bashkëpunim edhe me vende tjera, por kryesisht mu më ka interesu që me Shqipëri dhe me Kosovë të kemi një bashkëpunim shumë më të hapur, sepse jemi si shteti dhe si kom, që ne nuk kontestojmë as gjuhën, as kulturën, as emrin e shtetit, as si kom, si shtetit. Për të realizuar të gjitha këto, me cilën parti politike nga bloku Maqedonas do të kishit preferuar të bëni koalicionim? Cilës parti politike i besoni më tepër? LSDM-s apo VMRO dhe PMNE-s? Ti përgjigjëm pyetjes... Po, është e lidhur pyetja me këto që e thoni. Po, shive, çështja e Bashkimit Evropian dhe NATO-s metet prioritet dhe në kryet agendës për të tërë forësat politike në vend. Përjashto këtu grupe dhe grupacione pa adresë që nuk e dim se ku i kanë, sepse po të kisha hasur unë, Bashkimi Demokratik, kur flasë unë, Bashkimi Demokratik për Integrim, që ka këtu
në një kurs, jashtë kursit e Euroatlantik, unë do qëndroja në këtë ekzekutiv as tani, as para 12 vjetësh e 14 vjetësh. Por një gjë të tillë as e kam vërejt dhe nuk ka. Metet angazhim, detyre, drejt për së drejt, e të gjithë, që këtë synime dhe të arrim, sa pëse është në dobi të qytetarëve, në radhë parë të të gjithë Maqedonisë, por antarësimin në NATO, vërtet në siguron siguri për të gjithë. Antarësimin në NATO përmirëson, avancon mardhonjët ndërëtnike në këtë vënd, Shqiptar, Maqedon, siguron dhe rritë besu e shmërin e investitorve të vëndas dhe të huaj. Dhe përse një duke i patur këto dobi të ngurojmë që të mos e përshpejtojmë rrugën drejt zgjidhjes dhe të mos i tejkalojmë emocionet, po t'i kthehemi racionalitetit dhe të gjejmë një zgjidhje kompromisi me palën greke për çështjen e emrit, se me cilin unë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim do të koalicionoj në zgjidhjet e ardhshme, do të mvaret me 12 dhjetor se a diskutimi mbi doktrinën që paraqet Bashkimi Demokratik për Integrim për ekzekutivin e ardhshëm. Ne nuk kemi partner strategjik në këtë vend, ne për partneritet kemi shqiptarët dhe për busull që duhet me fanatizëm të respektojmë atë doktrinë që e kanë miratuar mase 3470 takime e tubime që kanë bënë shqiptarët në këtë vënd, dhe personalisht unë 103 takime sot e kam përmbyllur me në të tof takimin e 103. Atere, ju që ndroni pas asaj që e keni nënshkruar në marveshjen e majtë që dy fituesit bojnë qeverin? Do të vare shumë nga doktrina. Kjo nënkupton se cilat janë pikat e kuqe të Alia Metit që mund të bën kompromis për të bërë koalicion qeveritar nëse jeni fitues në këtë cikël zgjedhor. Tash do të varet, unë e përsëris edhe njëherë, nga doktrina. Atë doktrinë ne jemi të obligu. Qëpar është prioritet nga platforma juaj politike? Platforma jonë prioriteti është në këtë vënd barazi ekonomike, gjusore, integrim sa më të shpejt të vëndit në NATO, në Bashkimin Europian, shtet ku do të sundoj ligji dhe e drejta që nuk kupton të të reformat në drejtësi. Pa, Zoti Hameti... Arsim cilësor, shëndetësi të avancuar, dhe të gjitha parakushtet, ky vënd i ka, vetëm guximshëm duhet vepruem, duhet hapruem. Çfarë do ndodhë nëse nuk pranohet njëra nga këto pika, nga platforma juaj që ju e cilësoni si doktrinë, çfarë do të ndodhë? Çfarë do bëni? Cili është hapi radhës? Unë mendoj që gjërat pas 12 vjetorit do t'i kthehen arsyes racionalitetit dhe palët do të shohin të gjithë interesin shtetëror, do të shohin që të harmonizojnë të gjitha çështjet madhore, pa krijuar ndasi dhe pa krijuar paragjykime, se diçka që është shqiptare është e rrezikshme për Maqedonët, asgjë e rrezikshme dhe nuk paraqet rrezikshmëri të shkallës lartë nga doktrina e Bashkimit Demokratik për Integrim, e tërë doktrina është që e forcon shtetin, e tërë doktrina është që forcon marrëdhëniet ndërëtnike, sigurinë, paqen, stabilitetin në vend. Dhe s'ka se si të ngurojnë palët që të kjenë paragjykim se kjo doktrinë do të jetë rrezik për Maqedoninë. Kjo doktrinë
sill stabilitetin e vendit. Zotë Jameti, çfarë nëse nuk ndodh kështu? Ju mendoni dhe unë jam dakord se të gjitha këto pika nuk janë të dëmshme për Maqedoninë, por çfarë do të ndodhi nëse nuk i pranon? Fala tjetër. Atëre, cila është via kuqe e Ali Ahmetit? Preferoni të mbeteni në opozitë? Do veproni si një opozitë e fortë? Unë nuk merrem me paragjykime, unë nuk merrem me situata hipotetike. Unë besoj që gjërat do shkojnë mirë. Gjithmonë kam qenë njëri që në veprimtarinë time kam besuar shumë dhe nuk e ndroj kursin tim, nuk e ndroj se mendoj që të besosh është fisnikëri, pa be të mos gjithmonë të jesh mos besues. Nuk është e dobishme, sepse kokën duhet ta mash gjithmonë pas, duke shequar mos dikush të vepron prapa shpine. Më mirë kam pranuar një tentime një herë të tradhtohem, por jo të jemi pabesueshëm, mos besoj. Gjithmonë kam besuar dhe unë besoj në doktrinën dhe unë besoj në të ardhmen. Zotë Jameti, i keni thënë se për çështje të mëdha nevojitet njerëz të mëdhenj, të guximshëm dhe vendimtar. A jeni gatshëm në këtë drejtim të përmbushni të gjitha rekomandimet e Brukselit zyrtar? Sigurisht që me përkushtim kam punuar i tërë Bashkimit Demokratik për Integrim, për të zbatuar, për të materializuar të tërë orientimet, të tëra direktivat që kanë ardhur nga Brukseli. Bashkimi Demokratik për Integrim ka udhëheqë njërin nga sektorët më të rëndësishëm, ka patur zëvendëskryeministër për eurointegrime. Me përkushtim të gjithë kanë punuar, që nga Zoja Arifi, Zoti Besimi dhe tash më i riu Arber Ademi, dhe ka vlerësimet e larta, do thot, për të gjithë këta zëvendëskryeministra që ne kemi patur, kam punuar me përkushtim dhe do të punojmë me përkushtim. Dhe zbesoj asë që se kam ma të voglin dyshim që do të zhgënjehen Brukseli me angazhimin e Bashkimit Demokratik, me angazhimin e kuadrove të Bashkimit Demokratik për Integrim, po edhe me kursin dhe doktrinën e Bashkimit Demokratik për Integrim. Brukseli në vazhdimësi ka pas partner të fort Bashkimin Demokratik për Integrim dhe ne mbetemi partner të përhershëm për të materializuar orientimin ton, punën ton drejt Evropës Bashkuar dhe drejt antarësimit të vendit në NATO. Partner të sinqert dhe të vendosur. Guxim shumë kemi vepruar deri më tani dhe do të veprojmë paqë guxim shumë deri në realizimin dhe përmbylljen e këtyre temave kaq të rëndësishme që kanë të bëjnë me kombin tonë dhe me shtetin tonë. Po e përmendni shumë herë implementimin e plotë të marrëveshjes së Ohrit. Në ndërkohë, Partia Demokratike Shqiptare marrëveshjen e Ohrit e konsideron si të mbyllur, si të vdekur dhe kërkon një marrëveshje të re politike. Në skenë ka edhe oferta të tjera, shtet binacional, federalizim, ridefinim, parlament dy dhomësh, posti i zëvendës kryeministrit me të drejtë vetoje për vendime të tjera tjera. Si i vlerësoni ju të gjitha këto? Mund të bëhen realitet apo mund të mbesin vetëm utopike? Në Rita, unë flas për të gjallë, unë flas për ardhmëri, unë nuk flas për kobe për zi. Marrëveshja e Ohrit është siguruar me gjak dhe ndryshimet në këtë vend janë bërë me gjak, me sakrifica të panumërta, jo vetëm të vitit 2001, por edhe më herët. E ke Rafi Halilin të mbijetuar, sepse është gjuajtur për t'ja marrë jetën, por kam bijetuar, po ke dhjetra njerës që kam përfunduar e ekzekutuar. Kemi mia student burgosur, intelektual të fushave të ndryshme, dhe marrëveshja e Ohrit është dokumenti i vetëm i garantuar dhe i nënshkruar nga Qendra Ndërkombëtare të Vendosjes, NATO, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës
dhe me një dokument të tillë që asnjëherë nuk e kemi patur deri më tani, unë mendoj që nuk duhet të bëjmë majtap, por duhet ta respektojmë seriozisht dhe ta realizojmë tërësisht. Kjo do të ishte. Sa e takon funksioneve të ato, ato e në çështje negociatash. Pse? Pse diskutohet kështu? Pse as mund të jetë kryeministër shqiptar? Po pse mos jetë kryeministër shqiptar? Kryeministër shqiptar. E keni thënë se a mund të jetë kryetari i kuvendit? Po pse mos jetë kryetari i kuvendit? A mund të jetë presidenti? Pse mos jetë presidenti? A kupton? Kto për mua janë çështje. Jo vetëm që nuk duhet të ngjallin urrëtie e të ngjallin frikësime e panik të komunitetit tjetër. Por këto duhet të jenë çështje që natyrshëm duhet të vinë edhe të vendosen. Kështu që unë mendoj që gjërat duhet i marrim me shumë qetësi, me shumë mend, me shumë zgjuarësi, por jo me eufori. Duhet i marrim me zemër të zjartë, po me kokat të ftohta, akull, dhe jo kokat tym e flak e në zemër butak. Nuk shkojnë të punë kështu. Zotja Meti, nuk më përgjigjet gjerat... cili është oponenti juaj politik në kampusin politik shqiptar? Se kam dëgjuar këtë pyetje që më ke bërë, më bore për Maqedonët. Jo, edhe për shqiptarët ju pyet apo ndoshta. Mase tek shqiptarët, ne provuam që të letë bëhen bashkë njëherë të gjithë këto partitë e vogla, këto nuk u bënë, uroj që shiva, ka përparuar skena politike. Mund të më thoni troç, cili është oponenti juaj politik nga kampusi politik shqiptar? Tash oponent, të gjithë janë shëndruar në oponent, por ma e organizuar, si duket edhe ma e tabluar, është Partia Demokratike Shqiptare. Këto të tjera nuk e di, janë parti shumë të reja, parti që nuk i njohë edhe mirë, bile. Nuk i njohë. Pasi munguan koalicionimet para zgjedhore, a mund të pritet ndonjë koalicionim pas zgjedhore me subjektet e tjera politike shqiptare? Tash këto janë çështje që shtrohen pas 12 dhjetorit, nuk dua të flas për parashikime apo për paragjykime apo për ta shohim pas 12 vjetorit. Jeni bindur se do të fitoni këtë zgjedhje, zotja Meti? Po të gjithë kundërshtarët, oponentët që bojnë anketa, ata të gjithë në nxjerrin fitimtarë dhe mua më kanë bindur ta oponentët që Bashkimi Demokratik për Integrim është fituesi i vetëm në këtë zgjedhje deri më tani që dihet, por aq më shumë më kanë bindur kur merr raporti përfundimtar nga shtabi i përgjithshëm zgjedhor, që deri më tani do thot janë mbajtur 3470 takime dhe 103 takime që kanë mbajtur. Këtë do ta thot sovrani ditën e diel, zotja Meti. Dhe për ta përfunduar, do thot, verdiktin e merr populli. Do thot ditën e diel do të konfirmohen këto shifra, këto raporte që kanë bërë shtabit, që kanë bërë shtabet lokale, por unë uroj dhe mendoj që ditën e diel shqiptarët të shkojnë në votime jo të zemëruar, jo të votojnë me hidhrim se kanë inat Alia Ahmetin ose Mendu Thaçin ose Zjadin Selën, por le të votojnë qetësisht. A do të kemi zgjedhje të lira demokratike të pranueshme? Le të votojnë qetësisht, le të mendojnë qetësisht kush ka bërë më mirë për këtë vend dhe kush mund të bëjë më mirë për këtë vend dhe për ata. Sepse partia politike që merë përgjësi, ajo nuk prodhon begati për veten e ti. Universiteti
në Shkup, Nën Tereza, e shfrytëzojnë të gjithë edhe ata që janë BDI-s. Rrugët që janë ndërtuar i shfrytëzojnë të gjithë edhe ata që janë të BDI-s. Këto investime që janë bërë në këtë mandat, kaq të trazuar, janë bërë 2000 punësime, nuk pranohen me tesera të partisë. Njerëzit letë mendojnë, këtë do të kësha lutun shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, më zvotojnë me inat, më zvotojnë për hatër, sepse ato që ka ndërtohen, ndërtohen për të gjithë, përgjësit janë të mëdha. Prandaj, përgjësi kemi gjithë se cili për një, ajo është një votë, po është përgjësi shumë e madhe, sepse kemi të bëjmë me stabilitet, kemi të bëjmë me siguri, kemi të bëjmë me ardhmëri. Kush i bën më mirë, le të vlerësojnë ata, votuesi, por jo me inat, jo me revolt. Është fakt që unë jam drejtu shqiptarëve, jam drejtu më, jo si kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim. Unë shqiptarëve u jam drejtu si një shqiptar. Kam braktis platformën politike, jam këthy doktrinës kombëtare, sepse vërtet është mandat vendimtar, është mandat historik, në cilin drejtim do të shkojnë zgjedhjet. Prandaj, me 11 vjetor vendoset për ardhmëri, dhe ato të vlerësojnë se kush ndërton të ardhmë të sigurt për çdo votues në këtë vend. Faleminderit. Jemi në minutat e fundit, zoti Ameti. I pranishëm në këtë televizion. Pra në programin e Gjuhën Shqipe keni qenë para 4 vitesh, edhe ato kur u hap programi satelitor, pra në tetor të 2012-s. 4 vite nuk keni ardhur fare. Kjo do thotë se keni bojkotuar të VMD. Jo dhe që... Se s'keni ardhur. Po mirë bile që ma kujtuat, kam qenë para 4 vitesh kur është bërë program satelitor dhe kam ardhë para pas 4 vitesh kur është bërë program 24 orë. Unë me shkas vite në këtë televizion. Dhe vitet ju uroj punë të marë, suksesin, punën tuaj dhe sa ma shpet me ekipet e juaja punoni që ta realizoni ligjin që e kam votuar unë. Si deputet dhe përfaqësues i juaj që kam qenë. Nëse hipotetikisht, Ali Ameti humb zgjedhjet, Ali Ameti nëse hipotetikisht humb zgjedhjet, do largoni nga politika? Shkon të shpia, shkon. Do e pranoni rezultatën? Sigurisht e pranoj rezultatën. Zotja Ameti, unë i thrasë të gjithë të pranoj në rezultatin e zgjedhjeve dhe pat ditur se kush do tjetë fitusi me 11 vjetor. Unë ju falenderoj që sonte në datë ko, nga gjithë kjo ditë e ngjeshur, pra ditë për mbyllëse e fushatës, që dëshiroj suksese. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Të nderuar shikues, ndërkohë që juve ju falenderoj për kujdesin që na ndoqët, ishte kjo intervista me kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, me zotin Ali Ameti. Ju faleminderit për vëmendjen, mirëmbrëmje.